20 kafshë që shpëtuan jetë njerëzore, histori të pabesueshme dhe emocionale të ndihmës së kafshëve për njerëzit. 2. Kafshët kanë një mënyrë unike për të na treguar dashurinë dhe për kujdesjen e tyre. Ndonjëherë, ato shkojnë më tej dhe shpëtojnë jetë njerëzore, duke na përkujtuar se janë shokët më të mirë të njeriut. 3. Kafsha e parë në listën tonë është një qen i quajtur Max. Ai u bë hero kur u sulmua nga një ujk, duke mbrojtur vajzën e pronarit të tij. 4. Kafsha e dytë është një delfin i quajtur Moko. Ai ndihmoi në shpëtimin e dy balenave të cilat ishin mbetur të ngujuara pranë bregut. 5. Kafsha e tretë është një mace e quajtur Pudding. Ajo u zgjua dhe alarmoi pronarin e saj kur zemra e tij filloi të funksiononte keq. 6. Kafsha e katërt është një elefant i quajtur Ningnong. Ai mbrojti një vajzë të vogël gjatë një tsunami, duke e mbajtur mbi ujë. 7. Kafsha e pestë është një qen i quajtur Tobi. Ai ndihmoi pronarin e tij kur ajo filloi të shkulet nga një kokër mall. 8. Kafsha e gjashtë është një arin i quajtur Jambo. Ai mbrojti një fëmijë të vogël që ra brenda një habitati të arinëve. 9. Kafsha e 7 është një delfin i quajtur Filippo. Ai shpëtoi një djalë që po mbytitej në det. 10. Kafsha e 8 është një qen i quajtur Honey. Ajo ndihmoi pronarin e saj të shpëtojë nga një aksident automobilistik. 11. Kafsha e 9 është një zog i quajtur Ilia. Ai alarmoi pronarin e tij kur fëmia i saj filloi të mbytitej me ushqim. 12. Kafsha e 10 është një gorilë e quajtur Binti Jua. Ajo mbrojti një fëmijë të vogël që ra brenda habitatit të gorilave. 13. Kafsha e 11 është një qen i quajtur Khan. Ai ndihmoi në shpëtimin e një fëmie të vogël nga një gjarpri i helmës. 14. Kafsha e 12 është një delfin i quajtur Porpoise. Ai ndihmoi një çift që po mbytiteshin në det. 15. Kafsha e 13 është një qen i quajtur Tracker. Ai ndihmoi në shpëtimin e shumë personave nga rënojat e 11 shtatorit. 16. Kafsha e 14 është një mace e quajtur Scarlet. Ajo shpëtoi të gjithë fëmijët e saj nga një zjarr. 17. Kafsha e 15 është një elefant i quajtur Kamla. Ai shpëtoi trajnerin e tij që po mbytitej në lum. 18. Kafsha e 16 është një qen i quajtur Angel. Ajo mbrojti një fëmijë të vogël nga një ujk i egër. 19. Kafsha e 17 është një zog i quajtur Chutky. Ai ndihmoi pronarin e tij të shpëtojë nga një sulm zemre. 20. Kafsha e 18 është një qen i quajtur Lulu. Ajo ndihmoi në shpëtimin e një njeriu që kishte pësuar një sulm zemre. 21. Kafsha e 19 është një delfin i quajtur Polores Jack. Ai udhëhoqi anijet e mëdha nëpër ujërat e rrezikshme. 22. Kafsha e 20 është një qen i quajtur Moti. Ai ndihmoi një familje të tërë të shpëtojë nga një zjarr i madh. 23. Këto janë vetëm disa nga historitë e shumta të kafshëve që kanë shpëtuar jetë njerëzore. Ata janë heronjë të vërtetë dhe meriton të nderohen për veprat e tyre të guximshme dhe të pabesueshme. 24. Ndonjëherë, ne njerëzit i nënçmojmë kafshët dhe i shohim ato vetëm si pjesë të natyrës. Por, kafshët janë shumë më shumë se kaq. 25. Ata janë të aftë për dashuri të thellë, sakrifica dhe guxim. Ata janë të aftë të tregojnë mëshirë dhe të ndihmojnë në momentet më të vështira. 26. Këto histori të shpëtimit të jetës janë dëshmi se kafshët janë vërtet shokët më të mirë të njeriut. Ata janë të gatshëm të rrezikojnë jetën e tyre për të na ndihmuar. 27. Pra, është e rëndësishme që të kujdesemi për to dhe të respektojmë jetën e tyre. Ata janë pjesë e botës sonë dhe e bëjnë atë më të bukur dhe më të mirë. 28. Në prag të fundit të videos, dua të them se kafshët janë më shumë se thjesht miqë. Ata janë familje, heronjë dhe shpëtimtar. 29. Ata janë mësues, ndihmës dhe mbrojtës. Ata janë dashuria dhe përkujdesja që na mungon shpesh në botën njerëzore. 30. Ata janë guximi dhe forca që na mungon shpesh. Ata janë mëshira dhe dashuria që na mungon shpesh. 31. Ata janë shpresa dhe ndihma që na mungon shpesh. Ata janë miqtë dhe familja që na mungon shpesh.
32, ata janë heronjt që na mungojnë shpesh. Ata janë shpëtimtarët që na mungojnë shpesh. 33, kështu që, nëse keni një kafshë në jetën tuaj, kujdesuni për të respektoni dhe dashuroni ato. 34, dhe nëse nuk keni një kafshë, mundohuni të gjeni mënyra për të ndihmuar kafshët në nevojë. Sepse ato kanë nevojë për ne, por mbi të gjitha, ne kemi nevojë për to. 35, në fund të fundit, kafshët janë një pjesë e rëndësishme e botës sonë dhe e jetës sonë. Ata janë heronjtë e vërtetë që meritojnë respektin dhe dashurinë tonë. 36, kështu që, le të jemi të mirë ndaj tyre. Le të jemi mirënjohës për atë që bëjmë për ne. Le të jemi mirënjohës për dashurinë dhe për kujdesin që na ofrojnë. 37, dhe mbi të gjitha, le të mësojmë nga ata. Le të mësojmë të jemi më dashamirës, më mëshirorë dhe më të guximshëm. 38, le të mësojmë të jemi më mirë. Le të mësojmë të jemi më njerëzorë. Sepse në fund të fundit, kafshët janë më njerëzore se ne. 39. Faleminderit që shikuat këtë video. Shpresoj se keni mësuar diçka të re dhe se do të keni më shumë respekt dhe dashuri për kafshët. 40. Dhe në fund, ju ftoj të ndani këtë video me të tjerët për të treguar se sa i rëndësishëm është roli i kafshëve në jetën tonë. Faleminderit dhe miru pafshim.